Po, falinderit për shëndetje për juve në studio dhe për të gjithë të rishikuesit tan. Pra, nga sot fillojnë aktivitetet për shënimin e 50 vjetorit të themelimit të ansamblit të këngëve dhe valleve kastriotët këtu në Ferizaj. Për të bashkëbiseduar lidhur me aktivitetet, kam të ftuar kryetarin e këtij ansambli, zotëri Xhevdet Shabanin. Zotë Shabani, falinderit shumë për të ju përgjigje ftesës për këtë mëngjes për të bashkëbiseduar lidhur me aktivitetet që do të zhvillohen. Edhe juve ju falinderit. Është po, vërtet se ne me ditën e sotit fillojmë aktivitetet me të cilën shënojmë 50 vjetorin e ansamblit të këngëve dhe valleve kastriotët. Po të njëjtën kohë, 24 marsin e kemi zgjedhur për të shënuar edhe 18 vjetorin e sulmeve të natës në caqet serbe që dolin një ndritë në edhe një shpresë që ata shqiptarët do të çlirojnë përfundimisht. Po sot do të fillojnë do të aktivitete dhe është parapar fillimi këtyre aktiviteteve me ekspozitën e fotografive që nga viti 67 deri në vitin 2017. Është vërtet se me ditën e sotit fillohet aktiviteti për shënimin e 50 vjetorit, fillohet me një ekspozitë ku janë të grumbulluara 500 fotografi të gjitha periudhave të ansamblit të këngëve dhe valleve kastriot. Dhe mund të themi se ne në këtë vit e kemi shpallë vit jubilar me një agjend të aktiviteteve që do të shënojnë radhazin aktivitetet e këtij ansambli. Ne me këtë po e fillojmë sot në orën 18 hapja solimit do të bëhet kësaj ekspozite ku i tërë aktiviteti për shënimin e 50 vjetorit do të është në patronatin e kryetarit të komunës zotë të marëm së farqa, dhe në pastaj e kemi 12 qërshorin, po ashtu e kemi zgjedhur datë të ditë të çlirimit të Ferizajt, ku në cilën datë do të organizohet një spektakl i madh artistik, ku do të përfshihen këngë dhe valle të këtij ansambli, por natyrisht kemi edhe mosafirë të ansambleve të ndryshme, si që është ansambli shtetëror i Tiranës, ansambli Shota, ansambli i Palikuqi Shkupit, po ashtu edhe një ansambli nga Bursa, dhe natyrisht edhe kastriotët do të jenë pjesë e këtij programi. Mi për kjo nuk do të përmbyllet për shkak se nga fundi vitit nëntor do të ketë edhe një aktivitet tjetër. Gjithsesi ne jo rastësisht e kemi paraparë që në muajin nëntor, pikërisht me 27 nëntor, të vazhdojmë me aktivitetin përmbyllës të këtij përvjetori shumë të rëndësishëm gjysë shekullore dhe aty është e paraparë Akademia Solemne, po një të kohë do të bëhet promovimi i një monografie 50 vjetë rukëtim të ansamblit të këngëve kastriotët, si dhe një dokumentar 20 minutësh filmor, ku do të përfshihen fakte dhe faktografi të gjithë kësaj periudhe, e cila është shumë e lavdishme për këtë ansambl. Mendoj se edhe njëherë i ftoj të gjithë gjeneratët të cilat kanë kaluar në përmes këtë ansambl, si janë vetëm Ferizaj, po ka të gjitha visëve të Kosovës, që të jenë pjesë e këti aktiviteti që do të shënojmë bashkërisht një gjysmë shekull të këti ansambli. Dhe shkurtimisht, ndoshta, si është duke funksionuar sot në ky ansambl? Ansambli i këngëve dhe valleve kastriotët natyrisht ka pas edhe vështërsitë e veta, por si do qoftë tani kemi një mbështetje më të mirë materiale edhe institucionale dhe mund të njoftoj opinionin edhe ardhshësit e ansamblit të këngëve dhe valleve kastriotët se me 28 vjetor të vitit të kaluar është marrë vendim për profesionalizim të ansambli. Dhe mendoj se tani e tutje është një kapitull i ri këtij ansambli që e ka përfunduar një kapitull të sfidave, kurse tani është një kapitull tjetër i cili është kapitulli i profesionalizimit të ansamblit. Unë ju falenderoj shumë dhe shpresojmë që ky manifestim të rrjedhë siç është më së miri. Ju falenderoj shumë edhe juve. Pra, studio të rishikus, juftojmë që sonte jeni në Ferizaj për të parë, do të 500 fotografi të rukëtimit të ansamblit të këngëve dhe valleve kastriotët nga Ferizaj, duke filluar nga ora 18 në Galerinë e Arteve këtu në Ferizaj. Deri në takimin tonë të radhës, miru pafshim.